Vrasësi i babait do t'i nështrojt ekzaminimit psikiatrik për të përcaktuar gjendjen e shëndetit të tij mendor. Një ditë pas ngjarjes, grupi hetimor në Elbasan është duke plotësuar dosjen ndaj Ermir Çotës, nga Togëzi Librash, dit i cili sulmoi me thik në zemër babain e tij, Ferit Çota. Pas marrjes në pyetje të autorit dhe të familjarëve dhe të dhënave të grumbulluara nga vendi i ngjarjes, rezulton se Ferit Çota është person me probleme depresioni, që fillimisht i është shfaqur kur u plagos në këmbë gjatë razirave të vitit 1997. Për shkak të invaliditetit, kishte kaluar në kempe e përfitonte pension nga shteti. Gjendja është rënduar pas ndarjes nga bashkëshortja rreth një vit më parë, me të cilën ka edhe një fëmijë. Çota është mjekuar her pas here, por për spitalin psikiatrik, pacientët e kësaj kategorie trajtohen në kushte jashtëspitalore dhe nën kujdesin familjar. Tre ditët e fundit gjendja e tij është rënduar dhe në kushtet e një krize të fortë ai sulmoi me thiktatin, sapo ky i fundit hyri për ta parë në dhomë. Hetime do të shtrihen edhe në spital, ku 30 vjeçari është trajtuar për të përcaktuar nëse ishte domozoshme të mbaje në kushtet spitalore apo jo. Ndaj Ermir Çotës është ngritur akuza e vrasjes me armë të ftohtë.